Nuk janë thjesht fotografi, pas 25 imazheve të shtypura, ekspozuar pranë sheshit Skënderbej, shpalosen gjendje, dëshira vajzërore. Nën e dy vajzave, fotografja Jutta Benzenberg, në përsiatjet për të zbuluar ëndrat e të bijave, shkon më tej, nga qytetet në skajet më të largëta të Shqipërisë, krijon lidhjen e duhur me 25 vajza e gra që ato të marrin guximin e të rrëfejnë përmes imazhit se dhe unë kam një ëndër. Vajzat e mia tani nuk jetojnë më këtu, kështu që unë vendosa të shkoja dhe të shikoja në të gjithë Shqipërinë e të pyesja të tjera vajza nga mosha 16 në 20 vjeç, se cila ishte ëndra e tyre. Prisja që të kishin ëndra të mëdha, por faktikisht u befasova. Jutta arrin të rrëzoj muret e ta bëj shpresën e çdo personazhi të lexueshëm përmes imazhit. Ëndrat e tyre të mëdha fshihen në dëshira të thjeshta. Dikush dëshiron të udhtojë nëpër botë, një tjetër të bëj familjen e lumtur, disa të kenë një parukjeri, si kjo vajzë nga Pogradeci, imazhin e të cilës fotografja jetëson jo rastësisht në stilin marubian, sikur diçka të kishte ngecur në kohë dhe jo thjesht magjia atyre fotove. So I photographed her, I was very amazed, and then I asked her, what is your dream? Pasi realizuan fotografinë, pyeta se cila ishte ëndra jote dhe ajo më tha, unë dua të bëhem parukjere. Kjo ishte ëndra dhe kështu nisa të mendoj se çfarë kishte pas saj, cila ishte jeta që bënte, situata e saj në familje. Dhe ka qenë diçka shumë e bukur të takohesha me këto vajza. Në fillim ishin të ndrojtura e kishin turp, por pastaj ne krijuam një lidhje dhe u hapën. Dhe kjo lidhje nuk është e rëndësishme vetëm kur punohet në kuadër të fotografisë, por veçmas kur punon në kuadër të të drejtave të grave. Albiola nga Leta i Hasit na rrëfen se është fotografuar bashkë me të motrën në një ditë me shi, pranë shtëpisë së saj, gjatë çeljes së ekspozitës në kuadër të javës së Shteteve të Bashkuara. Ajo tregon se sot studente e farmacisë nuk ka hequr dorë nga ëndra e saj, që një ditë të bëhet mjeke. Brenda secilës prej nesh ekziston një thesar për cilin ne duhet luftojmë fort për të arritur aty ku duhet, sepse fundja është një ëndër që ne kemi brenda vetes edhe duam që ta bëjmë patjetër realitet. Ekspozita e mbështetur nga UN Women solli në ditën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara një copës realiteti nga vendet e larta të Shqipërisë si një përpjekje për të luftuar stereotipet gjinore dhe normat e ngurta patriarkale.